Showbizi ka një përplasje të re vajzash, paguhen, erdhen si figura, fia bratori. Një debat që ka marrë pak vëmendjen e rrjetit të zhvilluar në ftesë në pesë me Bjeta Sulën, në panel ka qenë ftuar gazetare dhe aktiviste Jacqueline Lekatari, si dhe Linda Pano, bashkëshortja e pastorit Akil Pano. Në studio diskutua për shoqërinë në altar të vajzës nga jati, si një traditë që është së fundmi është ngritur si jo i duhur nga një pastor në Suedi, cili e cilëson këtë traditë si patriarkale. Të shkurt, një burr i ati shoqëron dhe dërzon të bije në një burr tjetër që është bashkëshorti. Lëvizjet feministe kanë krijuar stereotipin që burri është kërcënimi dhe problemi. Kjo lëvizje ka marrë edhe revashin dhe ka shkuar për te normaliteti, të shprehur ndër tjera Linda. Ndërsa Jacqueline e revoltuar është shprehur se kjo lëvizje mund të quhet nxitse e dhunës, duke krijuar mundësi se gratë dhe lëvizjet feministe urrejnë burrat. As pak e vërtet kjo sipas Lekatarit. Ato kanë ironizuar njëra tjetrën, duke u shprehur se kërkojnë respekt pasi kanë ardhur nga një figurë vibratori, pasi figurat e tilla nuk meritojnë respekt. Dhe këtu ka vjuar më tepër arroganca mes tyre, duke vjuar më pas tek rrjetet sociale, të cilat kanë dominuar me ofendime të shumta.